Shkojmë me Barceletën e parë. Këto që mi dërgojnë, atë në të shënë të letëzu. Përshëndetje, Robert, je ma i qarte. O, jo, kjo sështë pjese. Ishin konë dy veta të pritë stacion. Ishin konë dy veta të pritë stacion të autobusave, edhe njoni poporë. Edhe pjekqyra i tjetër edhe pjethot, qyshme së përdenë more, para me je me porë. Pjak thënë kë, më falë porë, zotin, sa ti e po të ranina. Se spidi, atën. Bjëndina, shëshës këna mësafire son të bjënde. Bjëndina e ullur në autobus, edhe pja frot një plak. Edhe që përinë në kom, edhe pja bënoj vojzë. A mund të ndrojmë vendet? Sa e në kom, e bjëndina e ullur. Tha, qka, tha, unë e mu bo plaka? Kësha i ndrojnë a vendet. O, veç bënë qënë që ashtë të se matë me enqme s'kom. Se mja shu venin? Ka thonë plak a lesë, kësë për dika sen, për rinë kom. Prishtinë në qenë. Po e një kines në kafe, edhe po ullët në gatë mehe, edhe pjanis me pi. Unë për veti pja bëjë, a dinaj artë luftara, kung fua karate. Tha, pse për veta, veç që jëmë kineza? Jo, tha, po jetu e pi, tha, birën tem. Veç me ditë, a dinaj, një që zdinë, që me t'hi dajak, shqiptarë që. Pithojnë, një shokët, do shokë, pithojnë, del komunikacion që është dush vetë se lëmirë me pëllec. Ata nuk denojnë, veç dush me gjithë një farë mënyre mësë mësil keq me ta. Edhe, po delë kërë tipi pa patent, i piqërë, edhe po delë komunikacion edhe në olin policia, edhe e shojnë që kur gjënë regullë. Edhe t'ju dosh me denu shumë, e shojnë kjo heq nuk pëndran qëndrimin, edhe i thotë polici, qa kime re burë, peshe që po denojna me t'fikë, se edhe i pitë, edhe papaten shoferi, 1.000 euro, 3-4 pika, plus, edhe, po, edhe ti pra pësillësh mirë me neve, qo problemi jëtë. O, më ka thonë dë shukë, që vesë si lu mirë me pëllecë, se vesë me konë farë muti shumë i masë e nuk denojnë. Vesë me qëllu në i mëtë. Aj, police, e unë jëmë qaj muti. Mu kam bu bajat kejt kjerët. Kejt shto kjerët e forta, x-gjosha, qëtetësha, estetësha, s-klosa. Bilin e ditë kome, i kom njërë thami kohë, fa krejtë. Këtë imë pëse mërë këta. Po së përnuë të njëtë në ato larje në unë një kojshëa. Tu me nuk të atin që i kohë këtë vetat e pëtëm një kohë.